Duke respektuar kushtetutën dhe gjithçka që ajo përcakton për prokurorinë e përgjithshme dhe vetë kryeprokurorin, Inarama është paraqitur në komisionin hetimor për ngjarjet e 21 janarit, por ka refuzuar të përgjigjet pyetjeve për një çështje që sipas saj është nën hetimin e prokurorisë së përgjithshme. Sipas Inaramas, institucioni i prokurorisë është institucioni më i lartë i hetimit dhe është i pavarur në punën e tij. Edhe kjo sipas saj e përcaktuar në kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Për shkak të pasjes së një çështje në hetim të prokurorisë shqiptare, kufizimit ligjor që parashikon ligji për organizimin dhe funksionimin e prokurorisë, për të njoftuar kuvendin për çështje të veçanta, ju bëjmë dije se unë nuk mund të përgjigjem pyetjeve tuaja në funksion të objektit hetimit të këtij komisioni. Më duhet të respektoj ligjin dhe jam e vendosur ta bëj këtë gjë. Ky është një qëndrim në mbështetje të kushtetutës edhe ligjit. Prokuroria është konceptuar si një organ i pavarur që në ushtrimin e funksioneve të saj nështrohet vetëm kushtetutës edhe ligjeve. Në nenin 8 të ligjit për organizimin dhe funksionimin e prokurorisë, është parashikuar se prokurori i përgjithshëm është autoriteti më i lartë për ushtrimin e ndjekjes penale dhe përfaqësimin e akuzës në gjyq në emër të shtetit. Referuar vendimit numër 26 të datës 4/12/2006 të gjykatës kushtetuese, këto funksione të prokurorit të përgjithshëm ushtrohen prej tij si drejtues profesional dhe jo politik i prokurorisë, karakteristika të cilat i sigurojnë pavarësinë profesionale organit të prokurorisë. Në të njëjtin vendim, gjykata kushtetuese arsyeton se funksioni i organit të prokurorisë si përfaqësues i akuzës në emër të shtetit bën që ky organ të ketë të drejtën ekskluzive të vendosë ndjekjen penale ose jo, të pushojë ose jo një çështje në fazën e gjykimit. Kuvendi apo komisionet e timore të ti nuk kanë tagrën e rishikimit të vendimit të marrë nga prokuroria dhe nuk mund të ashtrëngojnë këtë të ndryshoj vendimet e saj. Prokuroria e përgjithshme deklaroi përpara komisionit se ka nisur një hetim të plot e gjithë përfshirës për ngjarjet e 21 janarit, ku humbën jetën 3 persona dhe shumë të tjerë u plagosën. Prokuroria shqiptare është duke kryer hetimet e saj për ngjarjet e ndodhura në datën 21 janar. Këto hetime po zhvillohen në mënyrë të gjithanshme, objektive dhe profesionale. Veprimtaria hetimore e drejtuar nga Prokuroria Rrethit Gjyqësor Tiranë është orientuar si drejt hetimit të përfshirjes të strukturave shtetërore të ngarkuara me sigurinë e institucioneve publike dhe rendit publik, ashtu dhe në drejtim të hetimit të ushtrimit të dhunës, nxitësve dhe organizatorëve të saj. Çdo ngjarje kriminale e cila ka ndodhur në datën 21 janar, është objekt i hetimit penal të prokurorisë. Dhe vetëm në përfundim të këtij hetimi, të kësaj çështje, Prokuroria Shqiptare do të ketë një konkluzion përfundimtar mbështetur në rezultatet e një hetimi të plot. Pasi ka parashtruar se prokuroria është i vetmi organ që ka takrin të nisë një hetim për një çështje të caktuar, kryeprokuroria Inarama është larguar nga mbledhja e komisionit hetimor.